Ka njerëz mirë, mbaroi filmi. S'ka rëndësi ta bëj, nuk ka njerëz mirë, Enver Hoxha. Hajde Enver Hoxha, Enver. Enver djali. Faleminderit, Hajde çuna. E zora ma të të mesazhe edhe mu Linda, ua, po merret Linda, e, mira s'ta po merret Linda, e tona. Po, po merret Linda, rata. Po, po merret Linda, mira. Pengua ti tempo. Po, luna, o sa Linda që nga ama. Po, vdesë, po, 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 zora, po, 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 caminare, ma se non vieni mai, sto sempre io volevo fare. Perché dobbiamo andare in bello? Mariano, Mariano in giro per la palla della cruz. Con chi dobbiamo andare? Perché? E tu perché non hai stato? Perché io ti scrivo tu non rispondi mai. Te giuro per mia mamma ti ho scritto a ieri, non c'è dove far giù con nessuno scriva nada. Cioè, allora per dire, però fai una, vuoi fare una? Non sono qui una fa. Aspetta, aspetta. Aspetta. WhatsApp Mos i po gjeta, se jam gjeta ti mos i pres. Joni në i senda tona. Prit se ti gjeti mos i po gjeta, vlla. Non ti uno, aspetta, vieni qui. Aspetta perché sei qua qui mio nome, ti dico ora, fammi vedere il messaggio. Fammi vedere il messaggio, aspetta. Oh! Allora, sei qua qui, dove vai dove la sta? Dove tu la sta, che sono qui da scritta ieri. Allora, qui. Hello, hello. Oh, oh, e scrivo ora, dammi il prima di cambiare il telefono, ti sono attimo. Come, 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 come. Hello, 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 hello. Sempre noi a modo, ora perché solo là. Oh, ne, ne, ne. Tesoro, aspetta un attimo che c'è un passaggio, passaggio un po'. Ora passaggi secondi. Otulla, prit të mbaroj loja, Otulla, prit të mbaroj loja. Prit të mbaroj loja, pastaj TikTok. Eres muy linda. Prit të TikTok, po të kisha gurë. Prit të mbaroj loja, Po tiro për ty, rria dje, shtua kinoti. Prit të mbaroj loja, për rast moti. Shkore për muti lege. Shkore zora gjynë. Zora gjynë. Zora gjynë. Zora gjynë. Zora gjynë. Allora, dammi, dammi il tuo numero. Dammi il tuo numero. 077 507 65 65 78 78 17 7 24. Allora, la, ¿Cómo? ¿Cómo? Karen. Tu nome vero. Sí. Sí. Allora, allora signora, ti scrivo qui. ¿Cómo tú me crees? Karen, aspetta, no, Karen, non t'ho scritto quello perché forse Mentira. ho sbagliato il numero, forse ho sbagliato Karen, ti scrivo qui, sembra. Però adesso devo aprire TikTok anche noi. Allora, scusami. No. Erdhi ideja ta çuna. Ta çuna se ma ku L'uno. Tu dónde vives? ¿Qué cámara? Tres. Tres. Come facciamo a Perché tu non vieni da me Perché io te dico, io non te Perché tu perché Ma dove vivi questi? Era oggi. Oh, ne, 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 Gjuni në javjana ka nga. Gjuni në javjana nga. Klasi gjosi dhjeta numri Allah. Mira, todo vamos a perché crescinda, mira, todo. Ah, hola, Toda, todo, TikTok, anda que tú eres la más linda. Tú no me crees a papi. No veas dónde tu... Oh. Non sto facendo vedere di Hola, buenas noches. Mucho gusto, me llamo Yana. Brava, vedi tu eres positiva. Sa fai tramonti. Mira come eres linda, ma. Tutti dicono che eres linda. Eres però però potrebbe essere TikTok no, se non TikTok Ah, ok, pero eres la risa. Sera per favore non mi blocchi TikTok, ma me mi piace. Sì, quando fanno con la gente tutti positivo, mandate corazón per esta chica. ¿Quién te pintó el cabello? Ho fatto un tipo show, show per due via per fare un po' di, un po' di, un po' di giocare con la gente TikTok. Mañana faccio nuovo. L'ho fatto per commedia. Comprende? Non è di penso, l'ho fatto per la per giocare un po', fare un po' di show. Comprende teatro? ¿Tú vas a poner en TikTok? No, pochito, non mi buttano nada. 20 dollari alla via, 50, non molto. Però non manco vivere. 30 dollari, 50. ¿Cuánto día? Sì, è poco. E che devo fare io se è poco? Non mi buttano nada. Tu pensa che io ricco io sono normale, vivo normale, però... Però... Io chiedo che tu io sono io sono Espérate, Eh? A ver. ¿Quién te consigue? ¿Quién te consigue? Un amico. ¿Cuánto? Siamo una partita. Ora ma sai tu se bloccova. Shikoj, atë që më dori nga lajtë, që më dori nga lajtë, që më dori nga lajtë. Facciamo facciamo. Unë e kam marrë në me të më e marrë, tani Siamo finiti. Ah, mamma mia, më ka Shuna, kopa një të mopa, me të të të, me të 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 të. Smile, smile, Bingo ene, bingo ene TikTok orame, orame si e bingo ene. Giulio Iannone fosse da Canada. Si Giulio Iannone se costoja. Po futeni një avion e una ta shikoj kjo goca. Un avion, se si sa na E, Po Giulio Iannone e, o nuk po, ki ka të Po Giulio një avion e çuna. Hidhi një avion e çuna. Mos të Giulio një avion e çuna. Questo è dopo. Po na rana çuna 700 veta lajta Allah. Giulio një avion e çuna. I kam un figlio di fara. Ed è uno che raccoglie da un'uva, una pecora. Beh, questa che sta con pecora, con animali, questa, beh, conosci questa? Pecora, conosci? Beh, animali. Cocciula, poi fai male una partita, futeli in avione. Voy a, voy a, voy a hacer el mandado. C'è mandato. Ok, Bueno, ahora eso. Sì, però aspetta un attimo. Ma stai un attimo, però dobbiamo fare questa tutta, e non puoi fare il telefono, rilassiamo, abbiamo. Come te gusta, dai, te scrivo. Grupi Muslimin Kosovë. Do vi të më gjeti dhe la ja ja Allah. Viza Do vi prapë Allah se s'kam njerë, po do TikTok e tona, do të zezë Allah. Ora jo do vi prapë, se qam jam në asaj në zambo. Ore na vi ura Allah, si s'po gjo njeri të e mua Allah. Po çuna do të kami sot Allah. Tam jo më më gjuna, profesori ka ik pare. E ka ik pare një drimin. Pa dhoma sot kjo dhoma është perezi, pa do është dhoma është perezi, qa dhoma, dhoma djevla, na, do me pa dhomën ti e ti e po thua. Ja ku e ke dhomën për bukuri krevatin me robe. Mos ta bëni kot vërë, vërë, ku na ku e ke dhomën. Dhoma është për mrekullit Zotit. Qa vërë ajo pse se pastrove, se hoteli e pastron ditë për ditë. Po unë si isha kësi dhe ika. Mirë, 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 çuna. Ti e bëmi reklame o lungo i bëj për reklam, për reklami i bëj për kjo. Doktor, Qa alli kje vlla, pse, pse reklame? se për reklam ti me vajta që gjasë për pu vasa ti ja e pa. Mos bëj reklam si puna jo. O Ramo, ti do të bësh garë me mua tani? Ha, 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 ai po, ha, Do të bësh garë ti me lumën e kurit? Vetëm ndaj. Ha, po e more bre, hava ta bërë zotit. Po pse të loja duket, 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 o Ramo, pse, ti je ti me, me numra, me lek, i ka Ramo, Snaj, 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 snaj për grupi. Snaj. Ika, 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 i ka re bare bare, ika, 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 këtë të merre me kjo, fare të në një, janë dhe, janë dhe, janë dhe, janë dhe, falle. Ua, gjeti dhe laja, laja, Allah, Allah, merri kjo dhe Allah, çuna. Mori qafë, Allah, Allah. Kjo do të zimu ngila në TikTok, më shkatroj ky TikTok e çuna. Më la. Sa e mirë ishte e bërë sofa, jo Allah. Do ta mbyll tani e çuna. Do ta mbyll tani e çuna. Unë do të të Sa s'ka të kapë dhe unë jam grenz grenz kapja. O bukuroshe në kapë do t'ju. Ke ke kafe thot njeri. O bukuroshe në gara hata motra. Qa bëhet Allah. O çuna. Tani do na gjoni çuna në kapele këtu që shikojmë një 10 kapele ne. Ka gangstera këtu. Të gjuni një kapele, të tërë nga një ju keni lek. Pa të shotin njëra, Allah, sa gangë kam këtu në TikTok. Albania Forever. Po çuna, qa si rrjeti, Allah. Hup fama ta mbyllë sot ky. Aq më i bela ja çuna. Ure, si ka mundësi gjitha vetat e mua, Allah. S'po besohet, ça shikoni valla? Albania Forever. Natën gjithë automatike, ti ça mendimi ke valla? Atëherë do të thotë që nuk respektojnë 600 njerëz, thotë ky. Ke të drejtë valla. Si ka mundësi të na marrë 10 orë live të tjeri, s'ka me takat valla. Kam bërë sot 7 orë live, ecje në qarkullim, kam bërë gati 30 km ecje. Si unë si daket lodhesh e do butigue. Si moral ke me takat, me takat, me takat valla. Si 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 një ke dhe fus valla. Ke të fus valla, s'ka asnjë valla. Valla. Marrë një një keqe nga njëra. S'kemi të fusim Allah. Ore, s'kemi asnjë Allah. Ore, i të të dhoma që se isha unë i zënë. O, ne, ne, ne. O, qarë, ne, O 30-28, ti beson që unë jam lodhur da? A të besohet ty? Mbas 7 orë ecje, lodhet njeri o vlla. S'ke me fuqi takat. Ngjan se të gjashta. Ja po hy me tjetrin vlla. Po hy me tjetrin prit. Po futu more se. A u lidh tona u lidh po. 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 Media valla. Vetëm kur del tu te dera ka internet valla, sa del tu ka, aty s'ka. Dhe vetmia më shumë se ecja. E ka mirë ky Bobi që tha mos bërtit të fillim tha se vjen fundit e lodhër është tha. E tha mirë ky valla mos bërtit të fillim tha. Ore s'ke me ke lodh valla. O çuna po e mbyll tani na bëni dhe follow. Faleminderit gjithëve. E ke kap vetën sot, jo mirë jam vlla, po jam i lodhur vlla. Jam shumë i lodhur vlla, i kputur. I kputur, i kputur. Ore s'ta doli gjëra për loja vlla. Ben modem. Ti si më thonë bezin, o Andi Kos, po. Të ecësh 7 orë nëpër rrugë me live hapur dhe të flasësh kaq shumë e ti sa lodhesh kur vjen te shtëpia, jam plakur o vlla, 47 vjeç. O shoku, kam ecë pa fund sot unë. Edhe vjen një ora që baqe din të kafe din tu dhe të nxjerr nga shinat. O ti profesor e ke blok ti shko grish bythët ti barbon muti, shko e barbon muti. Pas ke qenë barbon ti profesor, pas ke qenë legen Allah. Që është ky legen kështu Allah? Si është se si të kanë larguar gjithë lojtarët? O 30, 30, 38. Mua s'më janë larguar lojtarët, mua më janë shtuar njerëzit dhe jam i lumtur. Kupton se unë s'jam femër me buzë. Kupton ti? S'kam patatin para unë. E kupton ti sa bëhet? Unë dhe Kaj do t'jemi lumtur me 600 veta në live, more, më kupton? Lojtar, kush ta gjithë pa ndonjë, ter duan e bo, s'jam ba për unë. Qa thu ti vlla? Ku e pe ti vlla që s'pranoj? Mua më ka marrë 15 veta tani se kam hapur unë. Po ti thua s'ka, s'ka tani për lojërës, janë zenere. S'ka tani njerëz, më del asnjë nga këta shqiptarët. Janë të tërë në lojra, s'më dalin këtu. Po sa i lodhur jam, Allah, kam hyrë 50 veta sot e live. E, sot e kem 500 veta. Kur e thua s'ka tani për lojë, kupton ti? Ramon e hoqa, unë ishte Ramo e hoqa. Albasita më mori po isha rrugëve unë. Se duam këtë, për mirë se ti bëj unë. O Florian, i madh jeti Florian, O Florian, Hoxha nga kësaj i madh jeti. I madh je. I madh jeti vlla. O Che Guevara era vlla piça mendimi ke ke ngrirë të do bëra 100 pompa sot ere o çuna kam bërë 100 pompa çuna më lodhën e kupton ti po më them trupi nga ato pompat dhe jam i lodhur Tani t'u bëj një pyetje për ju vlla të gjinjve që punoni ndërtime çuna. Ju kur punoni ndërtim, kur bëni 8 orë punë në darkë, keni me takat mbas 8 orësh? Po goca, po shyqyr që na morët e vlla bëjmë një lojë se jemi O, o Luka, ne të marrim gjithmonë, vetëm kur nuk gjejmë lojtar, të vërtet. E di unë se këtë e di unë, se të drejtën keni dhe drejtë. Unë jam shumë e drejtë. Lodhët më ka bërë myqe. Jam lodhur me goca kam tërë ditën sot, në ecje 7 orë. Ti jo, Luka, e mirë. Bre mirë jam, po unë do zgjidh dhe me juve që më kapi kriza. Jo, jo, mua nuk zgjidh, zgjidh, unë s'kam arsye me të mërzit ty. Edhe unë s'kam gjë me ju, jeni goca të mira. Unë kur e shikoj që ti je, je mërzitur ose je në revoltum, unë iki më mirë edhe shnet. Po të paktën kam një gjë që sot e ndoj nuk shaj, apo jo? Po, nuk po të ndon kurrë. Që dola nga live, prandaj ika. O Luka, po çka ke pas flokëve këtu, se po më dukesh se patrioti im respektja. Po nisa, si ta shpjegoj. Tani do ta shpjegoj. Unë thash bëj që gallatëm, të trazoj që TikTok, unë thash unë bëj një gallat që edhe ja futa me kuq për të bërë që humor, po unë se si mbaj kuqe, s'pëlqen kjo ngjyrë. Thash ti mbaj një 3 ditë, edhe ta ta ndroj prapë, e kupton, e bëra më shumë për show, a kupton? Po. E bërë zotin o Luka, e bërë si papagall. E bëra që për gallat, më kupton, për të shikuar njerëzit mendimin e njerëzve, si do reagonin. Më kupton? E kuptoj, e kuptoj. Po dukesh shumë nat, very nice. Ta, ta shpjegoj më saktë. Vajta për bler bojë te dyqani, do e bëja bjond, s'kishte bjond ajo bjere të kuqe i thashun. Unë u nisa për bjond, e bëra pa dashje të kuqe. E kuptoj. Po ky s'kishte bjondere, është është e pamundur. Nuk kishte dyqani ngjyrë të bardhë edhe e mora të kuqe, kaq. Nejse, i zot, i zot. A se për një dy ditë do t'i qesi ai, t'i qesi zero. Pas nesër i kam zero. Maj, sot e nesër e qesi pastaj. Një lulë njerëz. Një lule. Hajde çuna na gjeni në një avion valla, na duhen 5000 pikë, pri sa pikë duhen valla. Të di pse s'ke pa. Si u vjedhë interneti, Allah. Kemi për tre. Hajde çuna për tre, Allah, kemi në gango, Allah. Për tre, për tre, për tre. Jo, vazhdoni se nuk e Çuna për tre, kemi në gango këtu. Rrof. Lul Montana karteli Edo Karteli çuna. Lul Montana i kartelo di, di. No, të mishtë ju vërbus. Na duhen 600 pikë çuna E kemi për tre. Për tre, për tre, për tre, Montana për tre. kartelo italiano nostro amico. Ragazzi, për tre. Lul Montana çuna. Luli Montana 110 grazie amico. Për tre njerëz. Lul Montana, amico mio, italiano, grazie amico. O një, një tre. Hajde njerëz, për tre, për tre, për tre. Thjesht po ish make-upin. Qa ka? Për zotin. Hajde re çuna të tërë bashkë Allah. Bene, grazie amico mio. Me traf tani i Fioris Breshka. Mi trovo in Panama. Eci me like, tap, tap. Lidhim gjithë me Gjithë me like, tap, tap. Like, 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 like. Fiori ti nuk je akoma as gjysma e pikëve të mia. Akoma. Lufto për Po mi, do më kalosh pak pikët e nisës? E bueno amico. Jo, jo e kaloj. Lul Montana, grazie amico. Lumi. Lul Montana, grazie amico. Grazie amico italiano di Reggio Calabria. Hore, forë po deshte. Në ke e kupton? Thank you, Lumi. Faleminderit shumë. Po më ne po ta tjerit, po na intereson me tjerit. Çka ke më kësh? O ne! Çuna. Letra, letra. Nostro amico Albanese, amico. Lul Montana, amico italiano. Është Albania. Normalisht. Well, Chapo, muchas gracias, Chapo. O Lul Montana. Chapo, muchas gracias todo. Ku, në ëndrat e tua, po, i këthi gjumë edhe ma thuj nesër ëndrës. Po ta që e zhivën tani, oj, ti ta marrë lojën me dash. Ma merrni lojën, oj, je, mos ma lini lojën. Ta tha ajo të Chapo, Lul Montana, muchas gracias. Edhe 500 këta që e zhivën. Mirë, do ta kem parasysh. Thank you, Lumi. Faleminderit për like. Okej, Faleminderit. Lak mu 52 pikë, okej. Thank you. Vazhdo hiq me këta hiq me kapin dise. Po provojmë. Nga heq me kapin. E kam heq me kapin. Jo, e po, foli lojës pra. E hoqe foli lojës. E, Edhe akoma do ta fshi mirë, që mos një nas Lul Montana, muchas gracias. Për dy e çuna. e ti ti me like, tap tap guys. Like, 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 like. Grazie, Chapo, Lul Montana, çuna. Hajde Për dy fitoj. e çuna. Po shkodrano, hajde, hajde. Njerëz për dy. X dysh. Për dy. Hajde çuna, të bashkë Allah. Hajde, çuna. Ua, më latë me 9 pikë që nuk e di do më thënë asë vin turp. Lul Montana, muchas gracias. Ju vjen turp apo jo? Fare, a? Eci me like, tap, tap. Like, like. Asnjë Hajde çuna. Te, te, te. Lul Montana, gracias. Gracias amigo. Për qa gjyna fitojmë Tiranë këtë tjetëri, gjyna, për qa? 12 mos mos gacmoj moj pulla se. O për 12 Kujdes na se këtu nuk ditë njerëzit na dembelaja mos. Mos i pro, bëni tani njerëzve kujdes se s'dini me kema jeni nga O çuna lule. Nga troni dhe mua Lule, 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 lule. Ter, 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 o nisa, o të 10 pikë. Jepni 3 pikë që të kalojmë pikët e nisës. Për tre. Gjumi. Për tre çuna. Njerëz. Për tre çuna. Për tre. Mirë, okay. Çuna çuna. Njerëz, njerëz, morë më doj. E kemi për 3, për 3, për 3, për 3. Futuni të gjithë nga pak në lojë për 3. Më kaloni pikët e nisës se kam inatin me nisën. Ilda është sikur s'është fare këtu. Sa mos një. Hajde çuna. Ku je sot? Njerëz për tre. Për tre çuna. Për 3 o çuna. Ik? Hajde. Për tre, për tre. Thank you. E kemi kemi me asgjë. Unë jam shumë e fortë, mos zemra vogël. Lele, mezi. Ai se vjen lumi për masazh, ta shumë sa mund të iri për masazh si mezi. Hajde. Timoj. Për zotin e tha lumi, vdeksha e tha lumi, mbrëm, jo sot. Mbrëm, pa mbrëm. Po lumi tha dhe zemra ty po. Hajde çuna. Bashkë ma. Anu, anu lumi të rriti dhe ty zemër. Zemra, Plasa. ku e ke parë? Një çik tani se kam se kam çik kam punë. Zotin o zërin, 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 lumit ku ka thënë zemra. Ku e gjove? Po çuna. Na duhet ja vjen çuna që kapi një element. Kemi në gang o çuna, duhet një vjen kapi një element se na sallon. Na duhet 5 pikë çuna. Rropën do të të gjumit. Bëj gati të bonde këtu. Ai shef se inati vjen po, fix, bravo Lumi. I vjen inat shtrigës. Rri mirë lumi se klidha. Ndërkohë lumi ashtu thot mua thot që ke, thot se nuk është i Po është shtata si jeti vlla. A është ngënjur lum? A është mashtruar lum? Hajde çuna, na duhet 5 pikë çuna. Na duhet 5 pikë çuna. A është mashtruar jo lum? Jo, ai i sigurt. Nuk mashtroj. Qa budalla. O ma jemi, futu dhe ti. Po izmi, faleminderit vlla. Arrogante, fulminante. Ue, ta pastroj dhe të vëndi këtu. Thank you Lumi. Asnjë trëndafil. Asnjë trëndafil. Ka i gjuj trëndafila bo, mos u ngos me trëndafila.